Edhe në ditën e 4 të aplikimeve për skemën kombëtare të mbështetjes në buqësi, ka sillur raste gjata në zyrat e agjencisë rajonale të ekstensionit buqësor Korç edhe në kushte kur janë shtuar numri sporteleve. Gjatë këtyre 4 ditëve të hapjes së aplikimeve për skemën kombëtare të mbështetjes në buqësi, vetëm pranë zyrave të agjencisë rajonale të ekstensionit buqësor Korç, në shkallë qarku janë kryer më shumë se 8800 aplikime. Nga këto, më shumë se 6700 janë aplikime për naft, ndërsa 2100 aplikime janë nga blegtorë dhe bletritës i uklindjes së vendit. Në vitin 2022, në qarkun e Korçës ka pasur 43114 firma buqësore, dhe jo vetëm, ndërkohë që aplikant vetëm në skemën e naftës kanë qënë 12600 fermerë.